Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në edicionin informativ këtu në Saranda Televizion. Pas vrasjes në Kolumbi të Andrea Lajgja nga Borshi, pritit e ti rëfejnë për Saranda Televizion se ai nuk meri me trafiku në drogës. Ata shprehen se djali i tyre u vra me dy pluma në kokë, ndërsa shteti shqiptar nuk ndihmoi për sjelljen e trupit të tij në Shqipëri. Amerika Latine është rikthyer sërish në vëmendje, pasi një tjetër shtetas shqiptar ka mbetur i vrarë në një atentat tipik mafioz, pak ditë më parë në kryeqytetin e Kolumbisë, Bogota. Bëhet fjalë për 40 vjeçarin nga Borshi i Sarandës, Andrea Lajgjaj, i cili prej vitesh jetonte në këtë shtet, ndërsa ende nuk ka asnjë të dhënë lidhur me motivet e vrasjes së tij. Babai Andrea Lajgjaj në intervistë për Saranda Televizion tregon me detaje rreth ngjarjes. Na njoftuan nga Kolumbia që djali i juaj ka mbaruar, na njoftoi gruaja e tij. Dhe më mbrapa bëm konfirmimin, na i treguan në morgë që që ai, kërkuan ndihmën e Ministrisë Jashtme për ta prur, nuk na afrua asë një lojnë ndihme. Mendonim që do të interesohesh dhe policia e shtetit shqiptar dhe prokuroria e Republikës Shqipërisë dhe nuk na u dha asë një lojnë informacioni edhe deri tani s'kem marrë asnjë lloj informacioni. Çfarë kanë ngjarë sipas tyre? Ne nuk dimë gjë, ne dimë që djali ka biznes, ka familjen e vet, ka një biznes interneti, më tutje nuk dimë gjë. Ne nuk kanë treguar mënyrën si është vrarë, ku është? Po, është vrarë me nga një motocikletë me dy veta. Makina është gjetur dhe motocikleta është që është goditur me motocikletë, më tutje jo. Përflitet në media se ka qenë i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike. Këto, si qëndron e vërteta? E vërteta, e vërteta është që këto nuk janë të konfirmuara nga shteti kolumbian, këto janë të konfirmuara nga njerëz të rrugës. Dhe mua më vjen keq që merren mediat me këto probleme. Unë do kërkoj nga tëra ato media që kanë shkruar, do kërkoj dëmshpërblim për moralin tim të familjes time. Unë jetoj me djersën time të ballit edhe nuk jam mësuar të jetoj me djersën e drogës edhe kokainit, ta kërkojnë në vend tjetër, jo tek djali im. Ne presim nga prekuroria shqiptare, nga zonja Arta Marku, të na informoj apo të kërkoj të shteti kolumbian, Bogota, të na informoj rreth kësaj ngjarje. Nëna e tij ka treguar për Saranda Televizion mënyrën se si e morën vesh ngjarjen. 8 mëngjesit njoftoi djalin në Tiranë. Dhe djali nga që nuk di mirë spanjisht, mori motrën. I tha këtu këtu. Më njoftoi pas të shoqen që qante dhe diçka ka ndodhur vllajt. Nuk ajo motra e djalit mori në telefon nusën në Kolumbi, sa kishin në lidhje gjithmonë, flisnin me internet edhe i tha që po, tha, është e vërtet, tha, po, akoma nuk e kam parë me sytë e mi. Dhe unë tani po nisëm drejt kryeqytetit të Kolumbisë. Atje, tha, do t'a konfirmoj dhe do t'u njoftoj me të parë gjendjen. Edhe, atje vajti e pa, ky është, tha. Si, tha, dhe më thënë, ky është. Edhe, u morëm me na, i tha, kjo unë nuk më besohet, i tha, më dërgo me foto. Edhe ne dërgoj djalin të vrarë aty. Ka... Me çfarë merrej djali juaj? Me internetin kishte, e ka edhe në kompjuter, në këto shqendrë madhe. Me internetin jeton dhe... Morët vesh në kishte... një detaj më shumë se çfarë ndodhi si... Jo, ne presim detaj nga nusja ti, se çfarë do t'i thonë asaj, do t'na informoj për çdo gjë që do t'i do marrë vesh. Për çdo të vërtetë, do t'u njoftoj, kemi lidhje. Në kokë, në thanë, vetëm ke kemi parë, sepse atje vajti xhaxhaj i djalit me vajzë, me dhëndër, me gruan e ti. Si pas familjarve, Andrea Lajgjaj ka qenë në Bosh në shkurt të vitit të kaluar, ku kishte qëndruar rreth 10 ditë. 1000 tatimor do të zbresin në teren për të ndihmuar bizneset e vogla me plotësimin e formularit pas aplikimit për TVSH. Për këto biznese është parashikuar një regjim i thjeshtë deklarimi një herë në 3 muaj.
Nga data 15 qershore deri në 14 korrik, kur dhe do të kryhet deklarimi i parë i TVSH-s nga 9975 biznese të vogla që kanë një xhiro vjetore 2 deri në 5 milion lek, në terren do të zbresin 1000 tatimor për të ndihmuar ata që të plotësojnë korrekt të deklaratë. Nga drejtoria rajonale tatimore Sarandë njoftohet se çdo punonjës do të ndihmojë afërsisht 10 biznese për të plotësuar deklaratën. Drejtoria rajonale tatimore Sarandë shpjegon se për këto biznese është parashikuar një regjim i thjeshtë deklarimi një herë në 3 muaj. Bizneset edhe tani e kanë detyrimin të deklarojnë kontributet e sigurimeve shoqërore çdo 3 muaj, çka shpjegon se ky proces nuk ka kosto shtesë për këto biznese. 9975 bizneset e vogla që hyn për herë të parë në skemën e TVSH-s do të kenë vetëm ndihmë nga administrata tatimore dhe për këtë kategori nuk do të ketë asnjë gjop nëse ata deklarojnë gabim TVSH-n. Policia greke thot se ka evidentuar hedhje në një sasie të konsiderueshme kanabis në tregun vendas të ardhur nga Shqipëria. Njoftimi bëhet pas arrestimit të një shtetasi shqiptar dhe një grek në afërsi të Verjas. Policia greke thot se ka evidentuar hedhje në tregun vendas të një sasie të madhe kanabis të sjell nga Shqipëria. Njoftimi u bë pas arrestimit të dy personave, një greku dhe një shqiptari në vendin e quajtur Vengjina në afërsi të Verjas. Arrestimi u bë në momentin që shtetasi grek i moshës 46 vjeç u takua me 35 vjeçarin shqiptar për t'i dorësuar drogën që kishte në makinë. Mjeti i drejtuar nga shtetasi grek ishte vënë në survejim që nga Janina, me qëllim që të verifikohej destinacioni i tij përfundimtar. Në portbagazhin dhe serdilet e pasme të mjetit u gjendën 87 pako me kanabis, me peshë të përgjithshme 147.85 kg. Përveç drogës dhe makinës, policia njofton se u sekuestruan edhe 4 telefonat celular si dhe 200 euro. Të arrestuarit u dërguan mes ditën e së martës në prokurorinë e Verjas për të komunikuar akuzat mbi importimin dhe transportin e drogës me qëllim trafikimin. Ndërsa Departamenti Antidrogë i Janinës po vazhdon hetimet për zbardhjen e itinerarit të kanabisit të sjell nga Shqipëria. Komisariati i policisë Sarandë njofton se u referuan materialet për vlerësim në prokurori për dy shtetas, pasi në aksin rrugor Sarandë-Gjirokastër u kapën duke transportuar 4 sirian. Komisariati i policisë Sarandë njofton se u referuan materialet në prokurorin pra gjykatës së shkallës së parë Sarandë për vlerësim për shtetasit me iniciale KQ dhe DL, vjeç 48 dhe 41, banues në Sarandë. Pasi në aksin rrugor Sarandë-Gjirokastër, në afërsi të fshatit Gjurgucat, u kapën duke transportuar me automjetin e tyre T-Benz taksi 4 shtetas sirian. Në përfundim të procedurave të përzgjedhjes u vendos të dërgohen në qendrën e Babrus në Tiranë. Si pas Meteo Alp, kushtet atmosferike mbeten të paqëndrueshme në pjesën e parë të javës, duke sjell në teritor shira të përkoshëm. Si pas Meteo Alp, kushtet atmosferike mbeten të paqëndrueshme gjatë pjesës së parë të javës, duke sjell në teritor shira të përkoshëm. Shira do të jenë në formën e rebesheve afat shkurtra, të martën e të mërkurën, kryesisht në zonat qendrore dhe jugore. Temperaturat e ajrit do të vijojnë me 2 deri në 3 gradë Celsius rënje gjatë ditës së martë, por me rënje më të lehtë pritet të mërkurën dhe të enjtën, duke shënuar maksimalisht 25 deri në 26 gradë Celsius. Kemi mbërritur kështu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirupafshim.